Nisim me njëherë dhe kam kënaqësinë të kem diplomatin, ambasadorin dhe antarin e Këshillit të Ambasadorëve Shqiptar, zotin Flamur Gashi, ambasador, kënaqësi të kem në studio. Faleminderit, kënaqësi është ime. Atëherë, ambasador, po nisim me njëherë si shqiptar i Kosovës, i lindur atje, por i arsimuar dhe i rritur në Shqipëri dhe duke keni shërbyer për Shqipërinë, për gjithë shqiptarinë. Ne do doja ndalesh pak në aspektin personal. Më pas do hyjmë analizën diplomatike. Kjo situatë që po ndodh në veri të Kosovës, për fatin e keq është e përsëritur, por duket se këtë herë ka kaluar çdo limit. Ka kaluar çdo, le të themi, çdo rekord barikadimi, dita 19 sot mos gaboj, dhe situata vjen tjetër akoma e nder. Është një situatë vërtet e nder, nuk ka qenë asnjëherë kaq e tensionuar sa kësaj here. Dhe çdo ditë më shumë presidenti i Serbisë zoti Vučić po e tensionon situatën. Arsyeja është një dhe thjesht, sipas meje, tendenca për krijim të një vatre tjetër krize në rajonin e Ballkanit, në Evropën Qendrore dhe në zemrën e Evropës, një tendencë e stisur dhe e shtyrë deri në fund nga Rusia e Putinit. Ambasador, sa si ndikon te qytetarët? Ne përflasim në aspektin njerëzor, tani më pas do hyjmë në analizën, por si ndikon te qytetarët? Ajo çfarë ndodh në veri tek qytetarët që janë pjesën tjetër të Kosovës? Si afektohen, si preken ata? Preken në shumë drejtime. Tani në këto momente qytetarët e Republikës Kosovës që jetojnë në Evropën Perëndimore, ata të cilët udhtojnë me automjetet e tyre, kalojnë nëpër territorin e Republikës Serbisë. Pjesa më e madhe e tyre, rreth 70%, kalojnë nëpër, për të mos thënë edhe më shumë, nëpër territorin e Republikës Serbisë. Një pjesë kalojnë nëpër territorin e Kroacisë dhe të Malit të Zi, por këta që kalojnë nëpër territorin e Republikës Serbisë, dje kanë marrë një lajm jo fort pëlqyeshëm, ku ju kërkohet nga qeveria e Kosovës që të mos tentojnë të vdinë nëpër këtë rrugë, sepse pika e kalimit kufirtar në Mërdare është mbyllur dhe nuk mund të kalojnë nga territori i Serbisë në territorin e Republikës Kosovës. Fakt, me qenë të barikadat dhe bllokimi, bashkë diskutonin pak përpara emisionit që tashmë barikadat, sepse Serbia thotë që nuk kemi vendosur ne Vučić. Por këtu ma nuk ka alibi. Nuk ka më. Por ju më thatë që barikadat janë vendosur edhe brenda territorit të Serbisë. Informacionet që vijnë nga Serbia, barikadat janë vendosur në dy vende tjera. 3 kilometra, barikada e parë, 3 kilometra brenda territorit të Republikës Serbisë dhe barikada e dytë në qytetin Kurshumli, që është rreth 15 kilometra brenda territorit të Republikës Serbisë. Po, ty pse vendosur? Për të bllokuar rrugët. Për mos të juar për të kaluar... Për mos të juar për të kaluar qytetarët të Republikës Kosovës që kthehen për pushime në Kosovë. Ambasador, dje, si këshillë, ambasadorëve shqiptarë ju adresuat një letër dhe ambasadorit dhe presidentit Joe Biden për të ndërhyrë dhe për të parë situatën në kohë që sot pati një reagim dhe nga SBA-ja dhe BE-ja për situatën në Kosovë. Pse vendosët i qonit letrën presidentit Biden? Këshilli ambasadorëve shqiptarë është një organizat e cila ndërthur në vetë një mas të madhe të diplomatëve shqiptarë me origjinë shqiptare, qoftë nga Shqipëria, Kosova, Macedonia apo Mali i Zi, të cilët japin kontributin e tyre në këtë këshill. Ne si këshill para një jave kemi bërë një vizitë pune në Republikën e Kosovës dhe në Macedoni, ku kemi takuar sidomos në Kosovë dinjetarët më të lartë shteti, duke filluar nga presidentja Osmani, kryeministri Kurti, kryetari i parlamentit Glau Konjufca, kryetarët e tre grupe më të mëdha parlamentare, zotin Gashi të LDK-s, zotin Tahiri të PDK-s dhe zotin tjetër Tahiri të AK-s, me antarët e grupe parlamentare të cilët janë në komisionet e integrimit evropian dhe të sigurisë. Me ta kemi diskutuar në detaje për situatën në Kosovë, kemi marrë fakte dhe informacione të cilat nuk ishin të ditura për ne dhe janë pak të ditura për opinionin publik. Janë sekrete, mund të ndajmë apo jo? Po janë fakte të cilat janë akoma sensitive dhe nuk munden të opinioni publik të ngarkohet me çdo lajm dhe informacion që kanë organet kompetente të shtetit. Pas kësaj dhe diskutimeve që patëm me të gjithë këta, ne si Këshilli Ambasadorëve Shqiptar u konsultuam edhe me Këshillin e Ambasadorëve të Shteteve Bashkuara të Amerikës, të cilët janë partneri ynë kryesor në punën tonë, si dhe me këshilltarin tonë dhe antarin e bordit të nderit të Këshillit Ambasadorëve Shqiptar, profesor Daniel Server, një diplomat dhe një studius i njohur, dhe përpiluam këtë letër, të cilën ju e keni parë që është bërë publike dje, për presidentin Biden, por nuk është dërguar vetëm të presidenti Biden kjo letër. Kjo letër është shkelluar me detaje, është dërguar edhe të presidenti Biden, edhe pra, të zoti Blinken, është edhe të komisioni jashtëm i Senatit dhe i Kongresit. Është më shumë se ç'kemi parë ne. Jo, letra është kjo, por ka dhe informacionet tjera. Ka informacionet tjera që janë dhe ato sensitive që... Shtu që kjo letër, informacionet në kanarë sot që kam rri në kabinetin e zotit Biden,
e jona është që ne të dërgojmë, të informojmë dhe jemi të gatshëm në çdo moment edhe të shkojmë edhe të japim informacionet që ne dimë dhe se si mund të ndihmojmë. Zasvitit e son... Ndjes, nuk i di, le themi, presidenti Biden, ato çfarë ndodhin, pra... Pa dyshim që gjithmonë duhet ngritur zëri, por mendoni që ka ndryshuar qasja e Shtetit Bashkuar të Amerikës për Kosovën apo jo? Shife, ne jemi në një konsolidacion tjetër politiko-diplomatik në botë, thimi. Në vitet 90, Kosova ishte në qendër të vëmendjes, pas ndryshimeve të mëdha dhe rënjes së murit të Berlinit dhe perdes së hekurt komuniste, ngjarjet që ndodhen në ish Jugosllavi, luftrat e pandërprerëra rreth 10 vjet në ish Jugosllavi e vunë Kosovën në vitin 98-99 në qendër të vëmendjes të politikës dhe diplomacisë botërore. Fatkeqësisht apo fatmirësisht tash nuk di se si ta them, sot Kosova nuk është në këtë pozicion për shkak të shumë vatrave të krizave politiko-diplomatike që kanë ndodhur në botë dhe për shkak të situatave gjeopolitike të ndryshuara viteve të fundit në botë. Do të gdalim të fajon. Kemi ne faj? Ne sot kemi luften në Ukrajin, kemi situatën me Iranin, kemi krizën që potencionohet do ditë ma shumë kinë ndi, kemi situatën në Siri, kemi situatën në Afganistan, kemi Tajvanin, kemi tensionet e her pas hershme të pa nevojshme të Turqi, Greqi dhe situatat e tjera. Pra ndaj ne nuk duhet të pretendojmi që jemi në qendër vëmendjes të diplomacisë dhe politikës botërore. Me këtë rast, neve duhet që të furnizojmë qendrat e vendosjes të politikës dhe diplomacisë botërore me sa ma shumë informacione, me sa ma shumë dhëna, që t'ju vejmë në dije nga organe kompetente dhe të profesionalizuara. Kur shkruan një letër Këshillë Ambasadorëve Shqiptar, ku ka ish ministra të jashtëm, ish ambasadore, nga figurat që kanë shumë mirë diplomacia botërore pak më ndryshe, sepse në grupin ton ndoshta nuk ka vend të botës ku neve kemi marrëdhënie diplomatike që nuk bën pjesë në këtë grup. Kështu që kjo letër besoj dhe shpresoj që ka ngjallë edhe një herë një entuziazëm tjetër edhe të faktori shqiptar, ajo entuziazëm që ka qenë fillim viteve 90-ta të lobi shqiptar-amerikan. Po dalë të ajo që thatë juaj kemi edhe për fajnë tonë. Po kemi edhe fajnë tonë, sepse ne si shqiptar, diplomacia Shqipërisë dhe Kosovës, pas lirimit Kosovës dhe sidomos pas shpallës pavarësisë Republikës Kosovës, harruam që kemi një faktor tepër të rëndësishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë lobi shqiptar-amerikan. Vërtet, neve kemi ambasadat, vërtet, neve kemi misionet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por asnjëherë nuk do të harrojmë lidhet personale që kanë shqiptarët që me plot dignitet kanë kontribuar dhe kontribuojnë për qeshen kombëtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Janë vatra këtu, por ka pafund. Janë vatra, janë naku, ka me dhjetra shoqate, por ka edhe lidhje të individëve të ndryshëm me personalitete deri tek presidenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Unë kam punuar gjatë me diasporën shqiptare, duke qenë edhe për një kohë gjatë drejtues i Institutit Diasporë Shqiptare në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Shqipërisë dhe i di kapacitetet dhe potencialet e këtyre shqiptarëve të kolluar. Mendoj që më shumë mund ndihmojnë ata sesa politika jonë, pra është më shpejt në të përqojë në momentet të caktuar është shumë lehtë të dëpërtohet nga ata sepse nga diplomacia jonë. Diplomacia ka mekanizmat e veta që ingranajët i kanë pak të vështira që të vihën në punë. Ambasador, vesh kësa letre për presidentin Biden, nuk e di si këshillë ambasador është, keni plan, dërgoni, le themi thirrje, apele tjera? Ne kemi bërë një letër tjetër që nesër do të bëhet publike. Në fakt, ja u kemi dërguar Komisionit Europian, e kemi dërguar në qeverinë e Mbretërisë Bashkuar, kemi dërguar zyrave të qendrave të vendosjes në Europë, por kjo letër do të publikohet nesër, është letër pak ma e ashpër, po themi, në thonjë za diplomatikisht, sepse në fund të fundit... Ose është pak gjuhë diplomatike, ndoshta? Jo, nuk ka ma pak gjuhë diplomatike, por Evropa ka marrë përgjegjësinë, e ka marrë barën e provës se zgjidhi problemin e Kosovës. Qëndrojmë pak këtu tek Evropa dhe tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse kemi parë shumë reagime të vakta, apele të dy palëve, ulu negocioni, ulu në gjeni një zgjidhje. Europa më shumë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra këtë e dim, duhet jemi konscient që SBA-ja kur flet me veprim dhe nuk lë shumë vend për evazivitet. Por Bashkimi Evropian duket sikur nuk e ka ai seriozitet të çfarë mundot Kosovë. Apo është perceptimi i gabuar? Zotë Samardzio, jo, nuk keni perceptim të gabuar, ne duhet kemi parasysh një gjë. Kemi në kuadër të Bashkimit Evropian 5 shtete mosnjohëse ndaj pavarësisë Kosovës. Plus kësaj kemi edhe disa divergjenca të tjera të cilat kanë dalë pas shpërthimit të luftës në Rusi. Një pjesë e madhe e shteteve që dikur kanë qenë aleatet tona sot janë të lëkundura për shkak të rrethanave, nuk dojnë të aprishin shumë as Rusis, as Serbis. Një farë oportunizmi i panevojshëm i cili mund të cilë pasojat e mëdha. Vetëm edhe një moment të këthemi, edhe të Evropa edhe të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se thatë
a është për fajin ton apo jo. Neve po harrojmë që nuk i kemi më ata miq as në Amerikë, as në Evropë, të cilët kanë qenë gjallë deri para 5-6 viteve, 10 viteve. Sot nuk është më Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Kongres dhe në Senat një njerëz si Bob Dole apo si Elliot Engel. Nuk kemi personalitete të tjera për të mos i përmendur, të cilët trokistin deri në derën e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për mos e diskutuar te sekretari i shtetit. Pa. Nuk kemi në Evropë një Otto von Habsburg, i cili ishte promotori gjitha lëvizjeve për Kosovën. Nuk kemi një Aloj Zmok, nuk kemi personalitete të tilla të cilat kanë marrë dhe i kanë lëviz ingranazhe të ndryshta të politikës dhe diplomacisë të Evropës për Kosovën. Prandaj puna, mundi dhe investimi ynë duhet të jetë shumë fish më i madh. Duhet të krijojmë miq të ri, nuk duhet i humbim të vjetrit. Ky është problem tepër i madh se në të gjithë librat e shenjtë monoteist abrahamik Zoti Samardzeu është një fjalë pothuajse e njëjtë. Mallkuq qoftë mosmirnjohja dhe mosmirnjosi. Kam frikë se nganjëherë jemi treguar mosmirnjos. Ah, këtu bashkohem edhe me unë me ju. Por kthehem pak te situata, ambasador, nuk e di. Si e shihni vimin e kësaj situate? Prisni realisht ndërhyrje të KFOR-it? A duhet ndërhyr KFOR-i apo thjesht duhet vetë policia e Kosovës të heqë ato barrikada, edhe pse mund të ketë eskalim të situatës? Këtë nuk gjithë themi e pranojmë që nëse ndërhyrën vetë policia e Kosovës, por duhet tregoj edhe faktin që ne jemi këtu dhe është territori i Kosovës. Policia e Kosovës ka forca dhe kapacitete për ndërhyr. Forcat e sigurisë Kosovës kanë forca dhe kapacitete për ndërhyr, por nuk është ky problemi. Nuk është zgjidhja kjo. Çdo gjë dhe çdo veprim duhet bërë në koordinim me faktorët ndërkombëtar, kryesisht me NATO-n, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Shtetet e Kuindit. Çdo veprim tjetër do të ishte veprim megaloman që do të sjellte pasoja katastrofike për Kosovën. Ne po i dimi qëllimin përfundimtar. 19 ditë ambasador, 19 ditë që janë bllokuar dhe ne presim. Çfarë do të bëjmë më shumë? Qytetarët e Kosovës. Ndëjo. Mund të jenë edhe 190 ditë të rrezikshme. Jo, urojmë jo. Ne duhet të jemi të kujdesshëm. Serbia të gjithë lojën me këtë luftë hibride që po e bën, e ka që të krijojë një vatër konflikti. Ne duhet të shkojmë deri në fund që të mos jemi ne iniciatorët e vatrës konfliktit. Ne nuk kemi ku shkojmë. Ne jemi në votrën tonë, jemi në shpinë tonë, nuk kemi ku ikim, por duhet të rumi që ne të mos bëhemi ata që do të nxisin konfliktin. Ka informacione që para 10 ditëve janë tërhequr mbi 2000 qytetarë serb që jetojnë në ato zona. Janë tërhequr në Serbinë qendrore. Ka me informacion dëshirë, pa dëshirë. Qeveria e Serbisë i lëviz ata si çdo. Okay. I ka gur shahu. Fatkeqësisht. Fatin e keq. Fatkeqësisht ata themi gjithmonë ata që vuajnë më shumë. Ata janë për të dhimbur. Ata janë që vuajnë më shumë. Ata janë për të dhimbur. Serbia i ka tërhequr ata i ka futur në Serbinë qendrore e para. E dyta janë mbyllur pikat e kalimit kufitare që janë zyrtare. Por janë të hapur të gjitha kalimet ilegale, të cilat nuk po i bllokon as KFOR-i, që është e çuditshme kjo punë. E treta, po ndodh një fenomen tjetër që ka hyrë në lojë edhe kisha serbe. Ashtu siç ka filluar lufta në Jugosllavi në fund vitet 80, fillim vitet 90. Ju e patë dje që erdhi shefi i kishës serbe për të vënë në Kosovë vetëm për të krijuar incidente. Në kushte normale, është logjike që patriarku i kishës serbe vizitoi edhe shtetasit e Kosovës të cilët janë me origjinë serbe, vizitoi edhe në një kishë, por në kushtet e tilla ardhja e tij ishte për të nxitur konflikt. Ardhja e tij ishte për të krijuar trëmbullira. Gjëja tjetër që ka ndodhur, e po i përsërisim për të dytën herë, ngjarja që ndodhi me vendosjen e barrikadave edhe në Kurshumbli, edhe në pjesën mes Kurshumblisë edhe kufirit në Mërdare. Mbrëm ka pas mbi 300 forcat të gjendarmerisë, të cilat kanë kryer aksionin në Preshev. Kanë rrethuar një hotel, Hotel Rozafa në Preshev, dhe kanë bërë spektakël gjatë me po arrestojmë një person. Para një muaj e gjysë, janë thirrë të gjithë rezervistët që kanë kryer ushtrinë Jugosllave që të aktivizohen dhe të mobilizohen në të gjithë luginën e Preshevës. Pra, kjo e gjitha duke i futur edhe të gjitha mediat të cilat janë në shërbim të Vučićit, na tregon qartë se Serbia të gjithë fajin mundohet ta kaloj te pjesa e Kosovës, por që fatmirësisht deri tani jemi të kujdesshëm, vetëm edhe një kërkesë kam, që qeveria e Kosovës duhet të jetë tepër më e vëmendshme në bashkëpunim me opozitën e Kosovës, në bashkëpunim edhe
me organizatat jo qeveritare në Kosovë dhe kudo janë, por sidomos duhet ketë një koordinim krejt ndryshe me qeverinë e Shqipërisë. Në fakt, me që jemi të qeverinë e Shqipërisë, Ministria e Jashtme ka reaguar dje lidhur me ose më saktë në urdhë parë lidhur me situatën në Kosovë dhe me njëherë kemi një reagim nga Ministria e Jashtme. Daçish bën përgjegjëse Ministria e Jashtme e Shqipërisë ose Daçish dhe qeverinë si nxitse të tensionit, pra po nxisin thot Albin Kurtin për destabilitet në vend që të bëjnë parandalimin e situatës, pra po eskalojnë situatën në veri dhe Shqipëria po le të themi po mbështet Albin Kurtin me provokimet e tij. Pra reagimi zyrtar i Ministrisë së Jashtme serbe. Reagimi zyrtar i Ministrisë së Jashtme Shqipërisë ishte i tejvonuar. Që të jemi të sinqertë. Po, e nisim nga aty. Ka pas reagim para një javë 10 ditëve një reagim i ftoft akull. Dje ishte një reagim pas i doli letra për presidentin Biden, atëherë reagoi Ministria e Jashtme e Shqipërisë. Këto janë lojrat cicmice që bën Daçiç, se është tepër i zhgënjur nga fundi i turpshëm i Ballkanit hapur dhe vdekja klinike e Ballkanit hapur. Por këto janë gjitha një lojë cicmici që do të ngrejë kredencialet e veta dhe asgjë tjetër. S'ka asnjë ndikim fare. Ambasador, e kthejmë një tek situata. Realisht ju besoni si diplomat, ndoshta është nuk është pyetje me vend, është pyetje retorike, besoni tek zgjidhja diplomatike? Unë shpresoj, besoj... Sepse dhe... edhe, ndjesu që përë, sepse që nga shkurti të gjithë prisim që situatë në Rusi të zgjidhesh në mënyrë diplomatike, por jo, dështuam, dhe ja ku jemi prapë... Jemi në një situatë tjetër këto. Po. Unë shpresoj, besoj, lutem dhe uroj, se është fest, është kohë lutjesh dhe festa fetare, lutem dhe uroj që të zgjidhet në rrugë diplomatike. Një eskalimi situatë nuk do të ishte i dëmshëm vetëm për Kosovën dhe Serbinë. Eskalimi situatës në këto momente do të ishte me pasoja katastrofale për Bosnjën e Hercegovinën, për Macedoninë dhe më gjerë për gjithë rajonin. Dalim pak të Bosnjën, si ju keni shërbyer në Bosnjë dhe njihni shumë mirë situatën atje. Sa rrezik ka që kjo që po ndodh këtu të jetë koordinuar me atë që ka Dodik në mendje për Republikën Serbska? Pra ka një koordinim që ka, le të themi një raportim mes Dodik dhe Vučić edhe Putin mbi gjitha kësaj treshe. Por si mund të shërbejë kjo ngjarje për eskalimin edhe malzi dhe në Bosnjë? Kjo ngjarje mund të eskaloj situatën edhe në Maqedoni. Pse në Maqedoni? Sepse efekti domino. Shqiptarët e Maqedonisë nuk do të rrinin kur duar kryç në qovë se ndodhë diska në Kosovë. No. Shqiptarët e Luginës për Serbs nuk do të rrinin kur duar kryç në qovë se ndodhë diska. Në Bosnje do të ketë tensione në Republika Serbska. Në Maltezi, po shofim zotet e ma shumë pa përgjeshmërin e kryeministrit Abazovic. Që që janë probleme... Shqiptari nga cili pristim. Ne pristim, po ishin pritje, ndo njerë kur thonim në televizion që t'jemi të qetë, mos të ngutemi, në fund fundit Abazovic nuk është zgjedhur si shqiptar kryeministri Maltezi, dhe e tregoj fatkesish dhe vërtetoj që me lojra që po bënë është gjithë një ma shumë duke dërguar Malin e Zi në një qërsokak dhe duke larguar nga integrimet e Euroatlantike. Dhe po qonë ujnë e mullirin e Serbisë dhe Trusisë, fatkeqësisht, që nuk do donim të ishte kjo gjendje në Malzi, por kjo po ndodhë. Unë e vrej me shumë kujdes një levizje taktike të zotit Dodik. Kur po diskutoj për ardhin apo jote të presidentit Vučić, në samitin e Tiranës, doli në televizionë dhe tha, po i diskutojmë unë dhe zoti Vučić, a do të vi zoti Vučić në Tiranë apo jo. Po jep ai mendim. Sikur ai po jep mendim, po jep bekimin që ishte bekimin Vučić të vinte apo jo. Po, por kur flet Dodik duhet ta dini se ka folur Putin. Dhe ky është problemi i madh. Po kur flet Vučić, është zëdhënësi i Putinit në Ballkan. Jo drejt për drejt Putin. Por realisht pra ju parashikoni që nëse situata eskalon, urojmë që jo, mund të ketë një efekt domino në gjithë rajonin tonë. Absolutisht po. Pa do të lejoj Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës këtë efekt domino. Kam shumë shpresë të Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të Shtetet e përgjegjshme të Bashkimit Evropian dhe të Mbretëria e Bashkuara. Kush janë shtetet e papërgjeshme? Ato pesë shtete nuk e di kush janë shtetet e papërgjeshme, por unë siç e di me gjithë jo vetëm unë, e dini ju edhe dinë gjithë që shtetet që majnë përgjegjësi për Evropën sot janë Gjermania, Franca, Austria, Italia. Vëndet e kuindi, le të themi, ato vëndet ato djenë.
edhe Britania e Madhe edhe pse nuk është pjesë e Bashkimit Evropian. Patjetër. Ambasador, duhet ndalem pak tek situata politike. Le të themi reagimin politik i qeverisë Kosovës. Ishte në nivelin e duhur, ka pasur kritika, diskutime shumëta, apo përgjigje Albin Kurti siç duhet gjithë kësaj situate. Nisu që nga targat e për më pas, pra gjithë kësaj situate, sepse nuk është një gjë, është një gjë zinxhir që vjen. Nuk besoj se ishte vetëm lirimi, arrestimi i Pantit, i cili u lirua sot nga gjykata, por ishte një seri ngjarjesh. Unë e lexova duke ardhur këtu deklaratën e Zotit Kurti që kritikonte gjykatat për lirimin e Zotit Pantit. Gjykatat nuk kritikohen, gjykatat apelohen në vendimet e tyre. Ne shqiptarë, politika shqiptare ka zakon të kritikojë gjykatat. Nuk është në kompetencat e kryeministit të diskutojë dhe gjykojë vendimet e gjykatave. Ka organe të cilat mund të apelojnë vendimin e gjykatës dhe s'ka pse merret qeveria e Kosovës me gjëra të tilla që janë tepër sporadike dhe të panevojshme për të hyrë në temën e diskutimit në këto raste. Zoti Kurti, të jemi të sinqert, shpesh herë ka bërë disa veprime që nuk kanë qenë sinkron me kohën. Me kohën apo me partnerët? Apo të po dhe them në sinkron me kohën për të kaluar që dyshimet e bazuara kanë qenë që nuk kanë qenë në sinkron as me partnerët. Mirë po, kur vendimet i merë kryeministri një vendi sovran, si që është Republika e Kosovës, fatmirësisht opozita e Kosovës për vendimet të mëdha që kanë pas bëjnë me fatin e Kosovës kanë qenë nuni sonë për krajët e Zotit Kurti. Pra ashtu një rasë që mundi për targët Ramush Aradinaj doli në vëzhduar. Kishtë të drejtë plotësisht Zoti Aradinaj, jo me gjuhën e përdorur në ndaj Zotit Kurti. Jo me gjuhën, të bjem dakord. Por për veprimin e Zotit Kurti, sepse në politikë dhe në diplomaci kur nuk thuhet fjala e fundit e para. Dhe Zoti Kurti tre herë për të njëjtën çështje e tha fjalën e fundit të parë. Neve po e themi fjalën e fundit të parë dhe pasaj po tërhiqemi. Dhe kjo nuk na bën mirë, sepse na bën jo serioz para partnerëve ndërkombëtar, na bën jo serioz para faktorit të brendshëm, por na bën jo serioz edhe me ata me të cilët jemi në dialog. Por zgjidhet konfliktet po tham në luftë. Tani jemi para këtij fakti, po ndodh se çfarë po ndodh. Zoti Kurti duhet të bëjë një tërheqje taktike. Cila është tërheqja taktike? E para duhet të ulet në institucionin e Republikës Kosovës, që është Parlamenti i Kosovës, të bisedoj me partitë opozitare. Po, okay, mund të bisedoj, por mund është me serbët çfarë do bëj? Ore, spari duhet të bisedoj me shqiptarët, pastaj duhet të bisedoj me serbët. Së dyti, Zoti Rama duhet të vëjë një vit kuqe bashkëpunimit nën Rogoz me Zotin Vučić. Dhe nuk i lejohet kryeministit të Shqipërisë të vëjë thik mbas shpine qeverisë Kosovës. E ka bërë sipas jush? E ka bërë disa herë dhe e ka përsëritur disa herë gjë që nuk është e përshtatshme. Zoti Rama ka pasur raporte të ftofta me pothuajse me gjithë kryeministat e Republikës Kosovës. Me përjashtim me Zotin Abdullah Hoti, që ishte një periudhë kohore tepër e shkurtër e qeverisë së Zotit Hoti, marrëdhënie të ftofta me Zotin Isa Mustafa për të dy mandatet e tij. Marrëdhënie të ftofta me Zotin Ramush Haradinaj. Marrëdhënie të ftofta deri në ekskomunikim me Zotin Kurti. Marrëdhënie të ftofta deri në ekskomunikim me Zotin Osmani. Dhe marrëdhënie vllazërore me vllajin Vučić, këto krijojnë një klim. Marrëdhënie dhamë ka pasur me Hashim Thaçi. Këtë nuk e marr. Ka pasur, por kur nuk ka qenë kryeministër. Një president. Edhe kur ka qenë president edhe në fund mandatit tij. Të kemi të sinqertë fare. Kështu që duhet të kemi kujdes. Duhet kemi shumë kujdes, edhe institucionet e Shqipërisë duhet jenë prezente, jo patronaliste. Okej, okay, pse kjo është kërkesa dhe thirrja që bëhet nga jo patronaliste. Pra që mos jemi prezente dhe të harroj një herë mirë. Kjo ka qenë një vije kuqe që kanë vendosur politikanë shqiptarë dhe diplomacia shqiptare që në fillim vitit 90. Raportet në mes shqiptarëve dhe serbëve kalojnë në raportet Kosovë-Serbi. Nuk mund të zgjidhet problemi i Kosovës duke biseduar Tirana me Beogradin. Do fjala e fundit do të ishte kur duhet të diskutonte Tirana me Beogradin për raportet Kosovë-Serbi. Dhe ne prapë po te kalojmë ato hapa, hapat cilët në diplomaci dhe në politik janë tepër dëmshme për faktorin shqiptar. Mbi gjitha ne s'duhet harrojmë, është kombi shqiptar, janë shqiptarët. Dhe mbi gjitha është interesi kombit shqiptar dhe interesi shqiptarëve. Ne jemi për fëqinësit mirë, jemi për raporte korrekte, por lumëturia jonë nuk mund të ndërtohet në bifatkesin e tjerve. Ambasador, të kësa shumë të pami, realisht sa afërt ju duket ju, ajo dita arritjes marveshjes. Par nga kjo, duke shumë largë. Një marveshje gjithë përfshirë se gjithë pranuese nga dy e palit. Ne kemi parë që në momente caktuara, këto barikade janë
tërhes maksimumin 20 deri në 30 minuta. Kur ka qenë vullneti ose urdhri? Po, mund të ketë edhe një urdhër nga forcat madhore të aleatëve tanë që këto barikadat hiqen. Dhe po hoqën këto, mund tjetë afër të rruga për gjetjen e marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë, apo është tjetër? Ajo është një temë tjetër, neve tani këto barikada dhe ky bllokim i rrugëve na ka mësuar një fakt tepër të madh. Nuk ka më vend për bisedime teknike mes Kosovës dhe Serbisë. Tani më mund të diskutohet vetëm për marrëveshje përfundimtare mes Republikës Kosovës dhe Republikës. Në fakt, dje kishte zotin Shtuni, ekspert sigurie, kishte në lidhje Skype nga Washingtoni dhe tha diçka shumë interesante me drejtë që më problem se barikadat në rrugë janë barikadat në mendime, barikadat mes... Kjo është vërteta. Dhe çfarë duhet bëjmë ne që të shohim ato barikada? Ne kemi bërë mas... Ne mbi gjitha, ne shqiptarët, pra, ne shqiptarët kemi ne shqiptarët kemi bërë maksimumin e maksimumeve. Ne kemi bërë kompromisin e madh si thoshte lideri historik i Kosovës Ibrahim Rugova. Kompromisi i madh i shqiptarëve ka qenë Kosova shtet i pavarur. Ky kompromis është bë. Zgjidhje tjetër nuk ka. Tërësia territoriale, integriteti dhe suvereniteti i Republikës Kosovës janë kompromisi më i madh se mund të bëjnë shqiptarët. Nuk ka asnjë tjetër. Por realisht ambasadore për ta mbyllur këtë bisedë, nuk e di, a sa mendoni që ju thatë që edhe për 20 minuta mund të hiqen barikadat. Por realisht besoni që mund të vi ajo thirrja që këtu të hiqen përpara datës 31 dhjetor siç është artikuluar si datë? Në qoftë se Bashkimi Evropian. Çfarë presioni duhet i bëjmë ne Serbisë? Nëse Bashkimi Evropian, nëse Bashkimi Evropian ja don të mirën vetes, duhet të heci këto barrikada dhe të relaksoj raportet. Nëse Bashkimi Evropian është i interesuar që të ketë një luftë në gjoksin e vet, le t'i lej barrikadat. Është zgjidhje shumë e thjeshtë. Sipas jush kush interesi më i madh, sepse duhet dal diku tjetër. Sipas jush, cili është interesi bashkimit? Barrikadat duhet largohen. Sepse profesori Ezhmedin Spahiu, por për referon në misionin dieshëm, tha, sipas në atë analizën e tij tha, fuqive të mëdha intereson ta lënë këtë gjë, që ta zgjidhin vet. Në mënyrë që në fund, kur përfundohet ky konflikt, të kenë tryezë palë fituese dhe palë humse. Kjo teza e profesorit Ezhmedin Spahiu si ju duket? Kjo tani ne hudhim teza sa duhet. Patyshim, jo, po analizojmë pak. Nuk mund të analizoj një tezë të zotit Spahiu, por këtu nuk ka dhe nuk guxon të ketë palë humse dhe palë fituese. Gjërat janë qarta. Me marrëveshjen e Atisarit dhe me vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, gjërat janë sqaruar. Kërkesën e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë për shpallën e pavarësisë së Kosovës nuk e ka dërguar Kosova, e ka dërguar Serbia. Dhe gjykata ndërkombëtare e drejtësisë ka dhënë verdiktin e vet duke thënë se shpallja e pavarësisë së Kosovës ka qenë e drejtë. Ktu mbyllet çdo gjë. Diskutimet e tjera pastaj janë hajde të flasim se është natë dimri dhe e gjatë. Edhe në fund ambasador, si e shihni 2023-n për rajonin tonë? Një parashikim. A është e vështirë bën parashikim me këtë situatë, por si do jetë ky vit që do vi? Jo urim, se urimin e dim se jemi për parashikim. Parashikimi pjesa e parë nuk do të jetë fort e ndritshme. Por besoj që fillimi i pranverës do të bëjë lëvizje të mëdha në të gjithë rajonin tonë. Ambasador Flamur Murgashi, shumë faleminderit, ishte kënaqësi të kisha në emisionin, gjithnjë i mirëpritur. Jam pritje të letrës që do publikohet nesër nga Këshilli i Ambasadorëve Shqiptar, drejtuar vendeve të Bashkimit Evropian, shohim pak ndryshimin e gjuhës, ju tha që është pak më ashpër. Pak shumë apo pak jo është sqaruese. Është sqaruese. Okej, do jemi këtu për ta përsëritur. Faleminderit shumë edhe juve për suportin që jepni deklaratave të Këshillit të Ambasadorëve Shqiptar dhe për mënyrën e komunikimit që bëni me opinionin publik për gjërat dhe ngjarjet që kanë të bëjnë me diplomacinë shqiptare. Kjo është detyra jonë ta përçojmë zërin e shqiptarëve dhe të cilim zërin e çdo shqiptari, kudo qoftë ai, të cilim për gjithë shikuesit. Faleminderit edhe një ambasador.